Koha t'i referohemi yjeve për të ndërtuar ditën tonë. Mirë pas motit shkojmë tek yjet, tek ata që me gjinin i quajnë gigantët e mëdhenj që bëjnë lëvizjet e rëndësishme të cilat diktojnë se çfarë do ndodhi me javën tonë. Për peshore nuk e di pse, Meri ka thënë që është një muaj jashtëzakonshëm dhe të jem pe sinqert, është një muaj i mirë. Po jashtëzakonshëm nuk ka qenë. Do ta pyes, do mundot të ta pyes patjetër sa po të vi. Ose ndoshta jam unë që kërkoj shumë ose peshore, nuk e di. Ti kërkon çfarë meritonet atë? Po, po. Dhe zakonisht njerëzit e mirë kërkojnë mirë, apo jo? Kështu është. Se kështu e quajnë veten. Dhe me këtë parim, do ta pyes Merin dhe t'i them, si një njeri i mirë, që kërkon mirë. Përse ky muaj nuk po është jashtëzakonshëm, dhe ajo me siguri do thoj, biri. Biri. Të duhet dhe pa kohë. Biri, të duhet dhe pa kohë, sepse viti yt i fatit do jetë viti 2027. Kam 27 vite që pres vitin tim të fatit. Po tani herda von do vi. Që 2 vjeç nisat. Më beso për këtë, herda von do vi. Për shembull, ja për gafore ka thënë 2026 do jetë viti më voluminos. 2024 po përfundon. Do kesh edhe një vit tjetër. Po me siguri kam edhe shumë vite të tjera jetë. Kjo është e rëndësishme dhe sa herë kam jetë kam edhe mundësi. Kështu që çdo mëngjes është një mundësi fjalë. Po, çdo mëngjes është. Çdo mëngjes është një mundësi. Planetet herë mendojnë kështu, herë jo. Kjo është e vërtetë. E rëndësishme nganjëherë ç'mendojmë ne. Ka nga ata që jemi ne, që horoskopit i marrin më të mirë. Është shumë e rëndësishme. Po ajo është re Meri Gjin është ajo që kur vjen puna tek parashikimet fokusohet tek gjërat e mira. Gjërat e mira i tregon sepse është tu për të thënë edhe ato anë ndoshta që neve s'na pëlqen shumë ta dëgjojmë, por e thot, po e thot me shumë lezet teksa Meri Gjin niset sot për të mbërritur nesër në studion e 75-s, sepse jeton, nuk jeton në Vlorë, po mund të jetojë në një nga planetet. Ai sa interes ka për Meri Gjin, unë besoj se nuk ka për të famshmit shqiptar. Shumë vërtet. Kjo matet lehtësisht në intervistat javore në 75 të Meri Gjinit. Influencën e ka të jashtëzakonshme. Derisa Meri të niset nga ndej dhe të vi këtej, ne shkojmë tek horoskopi ditor dhe le të shpresojmë që do të kemi një ditë vërtet të jashtëzakonshme. Dashi, diçka që po ndodhi ju shqetëson, nuk po ju pëlqen ajo që dikush po bën dhe kjo do t'ju ndikojë në një mënyrë të pakëndshme. Një mik apo i afërm nuk dëshiron të marrë parasysh ndjenjat tuaja. Demi, keni pritur që dikush tjetër të veprojë ose të vendosë. Nëse mendoni se do ta bëjnë këtë sot, harojeni. Duket se jeni i vetmi që jeni gatshëm të merrni iniciativën, kështu që merrni frymë thellë dhe jeni gati të flisni vetë. Binjakët. Një kohë ngarkuar ju pret veçanërisht nëse jeni duke hapur terren të rinë në karrierë. Nëse jeni duke kërkuar për një punë të re, jeni të gatshëm të konsideroni vendet e lira për të cilat normalisht nuk do të shkonit. Zgjeroni kërkimin tuaj dhe shumë shpejt do gjeni diçka që do t'ju pëlqejë. Gaforia. Pikpamjet tuaja bien ndesh keq me ato të një kolegu, fëmijë apo miku të ri. Një debat do t'ju bëjë të ndiheni të shqetësuar dhe të pasigurt. Ndonjëherë mënyra e vetme për të marrë vesh me disa njerëz është të pranoni me mirësjellje kushtet e tyre dhe të shpresoni se ata do të bëjnë të njëjtën gjë me tuajat. Luani. Njerëzit do vërejnë se sa efikas jeni. Vendosmëria juaj do reflektohet si në qëndrimin tuaj të përgjithshëm, ashtu edhe në punën tuaj. Ju mund të vizualizoni rezultatet përfundimtare dhe kjo është një nga arsyet pse po bëni çmos për të marrë vesh me të tjerët. Virgjëresha. Jini të kujdesshëm kur një koleg që mezi e nini duket se po përpiqet t'ju ndihmoj. Ata do kenë një motiv të fshet për ta bërë këtë. Nga ana tjetër, një i afërm do t'ju mbështesë me gjithë zemër. Peshorja. Jini të qëllimshëm, të fokusuar dhe të vendosur për të shfrytëzuar çdo mundësi dhe ofertë që u del. Disa do bie në prerin tuaj dhe do jeni të sigurt se do përfitoni nga fati juaj i mirë. Akrepi. Dikush ka nevojë për ndihmë. Ju ndodh që të keni aftësi dhe përvojën e nevojshme për t'i ardhur në ndihmë. Një i afërm po ndjen se po i bëni ata më pak prioritet se njerëzit e tjerë në jetën tuaj. Kjo nuk është e vërtetë, por shpjegimet tuaja do bie në vesh të shurdhër. Shqiptari. Mundohuni të mos lejoni që emocionet tuaja t'ju rrëmbejnë. Kontrolloni ato ndjenja ankthi dhe nga pikpamja mendore dhe fizike, duhet të filloni të bëni përparim të mirë. Merrni vendime bazuar në logjik. Një planifikim është i nevojshëm për t'ju penguar të veproni sipas impulsit.
Britsjapi. Mund të ndiheni shumë energjik, megjithatë emocionet janë lart e poshtë si një slit. Për shkak të kësaj, ju mund të bëni diçka me impuls që më vonë do të pendoheni. Kujdesi është i nevojshëm nëse nuk do ta lejoni veten për ndonjë gjë që mund të shkaktojë probleme në të ardhmen. Ujori. Edhe pse mund të mos jetë asgjë për të shqetësuar, nëse ndiheni keq, duhet t'i merrni gjërat me qetësi. Kohët e fundit keni menduar më shumë për shëndetin e një të afërmi sesa për mirëqenien tuaj. Peshqit. Është gjithmonë e vështirë të planosh të vërtetën kur kjo nuk është ajo që ke dashur të ndodh apo të dëgjosh. Kjo është ajo me të cilën po përballeni sot. Ju dhe një mik i ngushtë jeni ndarë. Nuk po shijoni shoqërinë e tyre dhe nuk keni asgjë për t'i dhënë kësaj marrëdhënie.